بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gjithë falënderimet i takojnë Allahut të madhëruar, ai është vetëm i denjë dhe meritor për çdo lavdëruar dhe adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin të zgjedhur në ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Familjen, shokët e tij dhe gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Sonte me lejen e Allahut fuqiplot do të shoqërohemi me një temë, realisht një temë gati e prafërt me atë që kemi folur në vazhdimësi deri më tani, por në një farë mënyrë do të jetë përqendrimi tek motivimi, të e pas parasysh se njohurit nuk po na mungojnë. Po mendoj çdo njëri prej neve megjithatë ka një kulturë, ka një bagazh të informacioneve lidhur me fjalën e Allahut, lidhur me Kur'anin, me bëmë na pyet dalim bajegi të ditun, po në shumë situata kur po vjen puna me i hap rrugën ndikimit të Kur'anit, ndikimit konkret të Kur'anit në jetën tonë. Ashtu që mos me pas nevoj na me folë me fjalë, por me i lonë veprat tona, sjelljet tona, qëndrimet tona, pse jo edhe dukjet tona, me i lonë që ato të dëshmojnë se Kur'ani është prezent edhe është evident në jetën tonë. Pse mos me e bo Kur'anin adresën tonë, po pse mos me u shëndru edhe na në adresë të Kur'anit, në një relacion reciprok, si mas asaj që e kemi përmend edhe kujtu edhe herave të kalume, kur është pyet Aisha radiallahu anha për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam për sjelljen e tij, ka thënë sjellja e tij ka qenë Kur'ani. Është një lloj identifikimi reciprok mes Kur'anit dhe sjelljes që ka ndodhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e që realisht te gjeneratat e vonshme të muslimanëve fatkeqësisht nuk po ndodh. Sot identifikimi i muslimanëve pasaj pjesës fetare të muslimanëve është shumë formal. I mungon fryma, i mungon shpirti, i mungon esenca. Në një farë mënyre na gjejm forcën edhe gatishmërinë nganjëherë ndoshta ndihmë edhe nevojë që me fjalë me u shpreh, me kallëzu se çu është Islami. Ama kur po vjen puna me u dëshmuar atë meydanin e veprimet edhe të çndrimeve, aty në një farë mënyre pak ka të atillë që angazhohen. Dhe për këtë arsye, mendoj se kemi shumë nevojë që të motivohemi, kemi shumë nevojë që të nxitemi. Qëllimi jam është me nxit vetën edhe juve të nderuar vëllezër, me menduar rreth kësaj teme, për arsye se po e vrem se megjithatë ekzistojnë dallime në pozicionim në mes neve dhe gjeneratave të para të muslimanëve. E kam përmend të kaluam, kam thonë aty ne ka pas nevojë, më u thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dal mos i japni zorrin ibadet se keni obligim edhe ndaj trupit, edhe ndaj familjes, edhe ndaj musafirëve, edhe ndaj shoqërisë, edhe kështu me radhë. Ndërsa na sot kemi nevojë, më na thon ka dal se u shkyve të punu ose bilet ti shumkon pontor ose u shkyve të këshyr televizor ose u tranove mas futbollit ose kështu me radhë. Ki obligim ndaj familjes, ndaj vetes, e kështu me radhë mbi të gjitha ki edhe obligime ndaj Zotit. E tash, çito pozicionime janë bukur të ndryshme, ani pse tendenca jonë ose përpjekja jonë është me u identifiku me atë me çka janë identifiku sahabët. Edhe na kemë qef me bot dikush me fol për neve të konë na gjallë ose të vdekun, nuk ka rëndësi, me thonë, a valla filani sjellin e ka pas si mas Kur'anit. Qef kemi, po sa jemi t'ju apo i zmetin së saj pune, se cili e din për vetën, po mendoj se kolektivisht kështu nuk jemi bashkë shumë të punun atë drejtjen. Për këtë arsye, sonte, motoja e takimit sonte, sontëm, do duhet ishte bëje Kur'anin pranverë të jetës tënde, ose bëje Kur'anin pranverë të zemrës tënde. Kjo, kjo, kjo,
ky formulim ose ky titull ose kjo motto nuk është që unë e kom shpik për mendjes time, jam frymzuar prej asaj që transmeton Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu. Abdullah ibn Mesudin, besoj shumë shpesh e kena përmend gjatë këtyre takimeve me radhë që jemi të fol për dy arsye. E para se është prej sahabeve që realisht i ka rastis me transmitu hadithe, por gjithashtu e kena përmend shumë se për një vend me fol për Kur'anin e prej gjeneratës sahabeve me e anashkalu Abdullah ibn Mesudin është bukur e pamundshme. Në një farë mënyre, nëse dojmë me e gjetë një model të njeriut i cili është identifikuar me Kur'anin, atëherë atë e kemi të mes tjerëve edhe të Abdullah ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu. Abdullah ibn Mesudi e transmiton një hadith, që me këtë hadith po e fillojmë për arsye se është bukur frymëzues. Thotë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ndonjonin prej juve ta kaploj pikëllimi ose mërzia. Nganjëherë, kur flitet për pikëllim ose mërzi ose mungesë disponimi, kryesisht bëhet fjalë për gjithashtu edhe për ato që janë me sebeb, po kryesisht bëhet fjalë nganjëherë kur ndonjoni prej neve e keni pa je në gjendje të padisponueshme, edhe dikush të sheh, duket edhe në çehre të vetë çka ki, thu jo kur gjë s'ka. Edhe nalësh e pyet ti vetën, a kam ndonjë send, nuk mundesh me gjetë ndonjë përgjigje. Me thonë valla është kam dhem dikund ose më ka ndonë ndonjë fatkeqësi ose kështu me radhë, nuk gjen arsye për me konë i pa disponu. Me gjithate je. Pse? Për arsye se për një mend disponimi i njeriut, sikur edhe ndjenjat e ti, sikur edhe emocionet e ti, janë në përgjithësi të paqëndrueshme, ndikohen nga njerë dhe pa vrejt. Dhe më thonë, ndryshon disponimi jëtë e ti nuk e dim pse ka ndryshu. E thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë që e ka plan pikëllimi ose mërzia, ose ka mungesë disponime, ose qysh dush quje. Po, prafërsisht, që kjo është ajo gjendja, ajë që ndodhet në këtë gjendje të këtil, le të thotë, do thonë le të bëjë një lutje, tash, këtë hadithi është një lutje, po lutjet që i ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe që na i ka mësu neve, përveç që janë lutje, përveç që janë formulim i mrekullueshëm i asaj që ne do të duhet të kërkonim prej Allahut fuqiplot, prap, brenda ati formulimi ka edhe shumë mësime konkrete që e te i kalojnë edhe nivelin, por edhe dimenzionin e lutjes. Edhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë që e ka plan mërzia ose pikëllimi ose mungesa e disponimit, le të thot, Allahumma inni abduke, wa ibnu abdike, wa ibnu emetik. Le të thot, o Allah, unë jam robi ytë. Unë jam robi ytë. Kjo fillimisht është hapi i parë i përkufizimit të relacionit edhe të pozicionit tonë me Allahun fuqiplot. Allahu im, do më thonë ti Zoti im, unë jam robi yt. Allahun e madhëron deri në maksimum, vetën e ulë në relacion me Allahun prapë në maksimum. Ibnu Abdik, jam biri i robit tonë. Ibnu Emetik, biri i robreshës tonë. Do thonë, unë jam robi yt, po edhe nona jam, edhe baba jam i në konë, dhe robrit tu, sklevrit tu. Nasje ti bjedik. Nasje i thojnë pjesës të partë të kokës, balukës. Po qëllimi që ka është, ka të më qojsh ti unë e që anë i shkoj. Kretë që ka kam unë, është ndorën të ndër, nuk kam unë absolutisht, as edhe jo pavarësi pas autonomin më të vogël, nuk e kam për me vepru diçka përveç konform dëshirës të ndër dhe asaj që ka ti o Zotë ke caktu. Madhin fije hukmuk, e pranoj që aje që ti ke gjyku edhe ke vendos, ajo është e gjithë realizueshme për mu, adlun fije kadaok, edhe ajo që ti ke vendos, është e drejtë për mu, edhe atë e pranoj. Kjo është në një farë mënyrë veç hymja për me e bot duan, veç pranimi i robris, pranimi i varfris. Kjo është me i dëshmu Allahut, mos thëmë me i tregu se Allahu i din krejt, po me i dëshmu Allahut, me i tregu o Zot, na po e dim që ti e din se sa jemi na të varfën për ty, sa kemi na nevoj për ty. Qëkja është, unë jam robë bëjët, i biri e robit tënd, i biri e robreshës tënde, tim ki mundor, qka të vendosë shti, ajo është e drejt, qka të gjykoj shti, prapë edhe ajo është e drejt edhe me vend, e gjithë realizueshme, e tash. Po të drejtohën aty me fjalët, es eluke,
بكل اسم هو لك تلوتم او الله me çdo emër që ty të takon, çdo emër që ti e ki, se mej të bihi nefsek, me cilin ti e ke emërtu, e ke emru vetën tënde. E o allem të hu e hadëm min khalqik, ose ja ke mësu dikujt prej robërve tu. E o enzel të hu fi kitabi, ose e ke zbrit në librin tënë, e o is të ether të bihi fi ilmi lëgajbi e indek, ose e ke mbajt të fshehur në diturin e gajbit, të fshehtësis të gvetja jote. Prapë krejt kjo, po i drejtojt Allahot me qka, me emrat e ti, por emrat që në kanë të ndryshëm. Krejt emrat jenë me qka Allahot e ka emërtu vetën e vetë, po prej aty në emrave disa i dim, se ja u kam sura për vetë vetë, ose i ka zbrit në librin e vetë, por pas ka dhe emrat që Allahot i ka rujt edhe në dijen e vetë, si di njerëzit. Që janë prap emrat Allahot. Për këtë arsye, kur flitet për emrat e Allahot, do të me e pas parasysh që invertori unë alë, sabre. Këqërë provo ose këto ose atje siguresan. Në më thonë, ka emra që nuk janë të përthekum. Kur ka folë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem për 99 emrat e Allahot, nuk janë krejt 99, ma shumë ka, me qëtë argument. Mirë për 99 na me mujtë me i përtheku edhe me i numru, janë, do më thonë, janë të mjaftu shumë, inshallah, për me e siguru shpëtime. Edhe kjo prapë është hymje, e tash vjen lutja. Tash vjen lutja, tash, do më thonë, pika e parë është varfria edhe nevoja jonë për Allahon. Pika e dytë, për pjekja, për me e madhru Allahon, pika e tretë është kërkesa. Qka është kërkesa? Thot po të lutem me se cilin emër që e ki, e në të gjallë lë Kur'an e rëbija a kalbi. Të lutem o Zotë që Kur'anin të bësh pranver të zemrësime. O nure basari, të bësh drit të syve të mi. O gjela e huzni, mënjanim të piklimit tim u edhe hebe hemmi edhe shmangje të brengës time. Thot, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, kush e bën që të lutje, që tash edhe epilogun e siel pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, thot, kush e bën këtë lutje, Allah i madhruar, kam ja largu brengën, kam ja largu brengën, ndërsa piklimin kam ja shëndru në gëzim, mungesën e disponimit kam ja shëndru në disponim. Tash sahabet, si kur sahabet, që jenë konë, kur kemi folë edhe sarë flasin për sahabet, nuk mundem pa e thonë që ta. Sahabet nuk kanë bo pytje pa lidhje. Nga njerë kanë pas pytje të rëndësishme, e kanë nguru me i bo për shkak turpit që kanë pas prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Amo kur kanë morë guximin me bo pytje, ato pytjet e tyne jenë konë goditje në dheqe. Shumë me vend jenë konë pytjet e tyne. Pytje, me thonë kushtimisht me ato standardet tona pa lidhje, kanë bo ndo njerë beduin, njerës kur kanë orë pe jashtë, jesen ata kanë herë kanë vetë ndoshta edhe pa maturi. Mirë po më përgjithësi sahabet i kanë pas pytjet shumë me vend, edhe në këtë rast i thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, atëherë na po u dashka që të lutje me emësu, qëka që e madhe, qëka që madhështore, sa e të mungot disponimi, thuj qëto fjallë, Allah u ka me të disponu, ka me të alargu brengën, ka me të shëndru piklimin në gëzim, po u dashka me emësu këto fjallë, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po, duhet çdo njëri që i ndigjon këto fjallë me emësu. Jo dhe me i thonë gjithsesi, jo me emësu thjesht dhe shme thonë po i di. Do thonë çdo njëri që i emëson këto fjallë, duhet me emësu. Edhe natë në dërëmë, vlasën dhëtë me imësu. Edhe dhëtë me i apliku, e për sa kena mja u pa hajrin, me të të me e pa, s'ka nevoj me folë. Të këthejim edhe njëherë qëtyn e tri pikave që kenë me rëndësi. Pika e parë, dhe më thonë me pjesa e parë e lutjes, fillimisht njëri e pranan, qëto dhëtë me imësu nga pe i lutjeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pranan dobësinë e vetë. E pranon për ulljen e vetë, e pranon nënshtrimin e vetë, e pranon varfnin, edhe pavlerën e vetë njëri ju në relacion me Allahun fuqiplot. Njëkosisht e pranon madhështin edhe zotësin e Allahot. Pastaj,
përpiqet ose duhet përpiqemi në vazhdimsi edhe nëse formulojmë lutje thjesht me fjalët tona për nevojat tona shumë specifike është mirë që të renditje me e respektu se është shumë e rëndësishme kjo e bën lutjen funksionale që kjo mënyrë e formulimit e bën që lutja për një me u ngrit në qiell dhe mas kësaj me u mundun maksimum me e madhnu Allahun derin në ato që o Zot, unë të madhnoj ty krejtë qysh ti e meriton po e pranoj që smoj me të madhnu qysh duhet sikur ka orë në disa transmitime tjera ty të takon hamdi o Zot, ty të takon lavdi ashtu qysh ti e meriton do thënë, jo qysh unë e s'po di, s'po moj qysh ti e meriton edhe kjo, me krejtë ata emna që ti i ki që na nuk i dim se ka ndo një emër që Allahu e ka rujt për veti si ja ka tregu askujt. Edhe ajo pjesa e tretë e rëndësishmja parashtrimi i kërkesës në një mënyrë të kujdesshme e që në rastin konkret pejgamberi sallallahu alejhi wasallam shumë interesant i ka lidh gjendjen edhe emocionale, edhe të disponimit të njeriu me çka me Kur'anin. Se s'ka thonë thuj, o Zotë, unë e pranoj zotësin tënë dhe e pranoj robërin time, të lutë me çdo emën që ti e ki, largëma këtë brengë, ose ndrama këtë piklim me gzim. Jo, u ka thonë, bëje Kur'anin pranverë të zemrës sime. E kur të bëhet Kur'ani pranverë e zemrës tënë, atëherë piklimi vetëve tiju ka me u shëndru në disponim. Edhe brenga vetëve tiju ka me u largu. Edhe gjendja jote vetëve tiju ka me ndryshu pozitivisht. Kërkesat, për këtë arsye ka ardhë në mësimet edhe në etikën e lutjes, që gjithmonë në lutjet tona për parësi duhet me pas lutjet e formulume, lutjet e transmitume. Qofshin ato lutjet e Kur'anit, Rabbena atina fi dunia hasenetën wa fil akhirat i hasenetën, është lutje kur'anore, ose lutjet që i ka formulu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pse se ato janë të formulume me 100% shen e saktësisë. Pas këtyne, pastaj sprishpun na me formulu vet lutje, po ku kishëm dit na me umledh, kam përshtypje, me umledh njerëzit ma të ditun të islamet, bashkë me psikologët ma të mëdhej, me ata që e studiojnë gjendjen psikologjiket njeriut, edhe shpirtin e ti një farë mënyre, edhe qysh me e gjithë një lutje e cila kish me ndiku pozitivisht në përmirësimin e disponimit dhe besimtarit, unë besoj që s'kishëm ditë kur me e formulu një lutjet këtil. Ku kishëm ditë me e lidhë me thonë, Zotë bënë e Kur'anin pranvejt zemrës time, për me largu brengën edhe piklime. Nuk besoj që kish ditë dikosh. Po, kure ka po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na e shojmë tash se sa madhështore janë lutjet profetike edhe sa madhështor edhe interesant është ndikimi i Kur'anit, sa i shumanshëm është ndikimi i Kur'anit në jetën e njeriut. Për arsye se që ky Kur'an që ka ardhur që njerëzit të udhëzohen me të, ta mësojnë halalin e haramin, ta mësojnë çka është mirë, çka nuk është mirë, kështu me radhë, e pas ka edhe një ndikim tjetër që realisht po ndikoj ka qoftë edhe pa e kuptu ti si, pa e ditë ti qysh, sikur ilaçet që i pim, shumicën ilaçeve na se dim çysh ndikojnë, ama e dim që mjeku ka thonë duhet me e pi një tablet një herë në 6 orë, neve na ngutet me e shëru sëmundjen, pse mos me i pi 4 për një herë? Jo, duhet një herë në 6 orë, zban as një herë në 5 orë, as në 7 orë, as 2 për një herë, po duhet qysh, pse se ndikimi dihet. Na si pacienta në shumicën e rasteve nuk e kuptojmë një gjatë tillë. Edhe këtu, mundem mos me e kuptu çysh ndikon Kur'ani kaq mirë. Ama e përjetojmë, kemi mundësime e përjetu për çdo ditë, e përjetojmë, as përjetojmë, tani ajo mbetet në nerën tonë. Çka është pranvera? Pse pranvera? Edhe në gjuhën tonë, edhe besoj në çdo gjuhë të botës, pranvera si stin, si kohë, e ka një vlerë të veçantë. Ndoshta për shkak se qëndron në mes dimrit edhe verës, dy ekstremeve të vitit. Dimri, kur kushtet për jetesë bëhen ekstrem të vështira, kur çdo gjë vdes në natyrë,
edhe njeriu me nxinbjeton, edhe vera kur apet fillon me u xhallnu mirë, po kalon në ekstremin tjetër të vapës e kështu me radhë, që megjithatë, me gjithë dëshirën që ndoshta një pjesë njerëzve kanë qef gjithë me kon nxet, hiç mos me pas ftoft, po prapse prap nuk e kanë dëshirë njerëzit çat vapën e madhe të veras. Kështu që del që pranë vera është stina më e mirë, se është mes dy ekstremeve. Gjatë që nuk ndodh me vjeshtën, të e pas parasysh se vjeshta është prej gjallnis kulminante shkon ka vdekja, a pranvera është prej vdekjes shkon ka gjallrimi. Në një farë mënyrë, pranver në të gjitha format manifestohet mëshira Allahut fuqiplot, se Allahu e gjallron edhe tokën, edhe e gjelbron atë që bëhet edhe e mirë edhe e dobishme, por edhe e këndshme për synin e njeriut, në mënyrë që të fillon jeta me u bë e këndshme edhe me marë kuptim. Qysh arrihet tash me e marë që të pranverë, që se cili e përjeton mirë, se cili njeri gëzohet në pranverë, pranvera vetë vetiu e përmerëson disponimin e njeriut, prej dimnit të konë disponimi i zëmë, dita e shkort, ftaft, anej, knej, shumë punë, s'ke mujtë me i bo gjatë dimnit, në pranverë vetë vetiu shkon njeri të u disponu. Qysh me e mujtë me e shëndru Kur'anin në një gjendjet këtil në relacion me zemrat tona, me e shëndru Kur'anin në pranverë të zemrave tona. Qysh arrijet kjo? Fillimisht duke e lutë Allahun fuqiplot, veç Allahu ka mundësime në e mundësu një gjatë tjilë. Për arsye se, e dim se që kjo Kur'an ka ardhë për këtë njerëzimin, edhe ka pas njerëz në të kalumen që menit dëgjumet Kur'anit është ndiku shumë. Po ka pas njerëz që në të njëtën kohë e kanë dëgju Kur'anit, e tjetëri së është ndiku. Ka pas ndo një pengesë, Allahu e dim se pra Allahu e mundësën, Allahu e mundësën ndikimin, kështu që neve në ambetet që Allahu në talusim. Ta dim se ku është dera në cilën do të me trokit, që Allahu me e lutë që Kur'anin me e bo pranverë të zemrave tona. Me e lutë Allahu në qysh me gjdo emër që i takan. Me thonë Allah, nës t'i dim këtë emnat, po me këtë emnat që ka i ki, që i dim e që si dim, po t'lusim. Nuk dim edhe nuk mujmë me të madhnu që shtu e meritan, po e pranojmë që së mundemi me gjitha te, kërkesa jonë është kjo, përshka këtë dobësis të cilin e pranojmë para teje, edhe pastaj njeri e parashtron kërkesën konkrete. Do të me pas parasysh në dërmën vlazën se, njeri ju me gjitha te e ka një përparësi shumë të madhe, kur është i lidhën me Allah. Se kretë punë që ka së mundet me i bo, a realisht ato që ka na mundet me i bo janë shumë pak, e shumica mbetën në atë katrorin, ose në atë listën e atyni që së mundet me i bo, kretë mundet me i lypë prej Allahut, edhe kretë ka mundësi që Allahu me i bo për ty. A i bona si bona është puna e ti, masë ndaj. A mo kretë ka mundësi Allahu me i bo për ty, ma dje në shumë raste edhe atëherë kur ty duken të paritshme. Veç do të me e pas parasysh një gjonë, njëre e kuptan pozicionin e vetë ku e ka, po njëkosisht e kupton edhe rolin e vetë. Bane ti maksimumin e asaj që Allahu të ka dhonë ty mundësi, e përtej asaj thuj o Zotë, unë e diri shtu mujta ma shumë smuj, ta shti je i gjithë mundëshëm, i gjithë fuqishëm, i gjithë pushtetëshëm, fuqia jote nuk ka kufi, e ta shti bane. Edhe Allahu e banë, varsisht prej asaj qysh eshe se është ma mirë për ty. Mirë po, a është në realitet Kur'ani, qëtësim i shpirtit edhe relaks i zemrës edhe pranverë për njeriu në përgjithësi i këtil është mirë po, jo të gjithë njerëzit mundën me e përjetu pranverën e cila ndodhë në natyrë. Dikush mundët me konë në burgë edhe se përjetan. Dikush mundët me konë i lidhën për shtrati për shkakt smundjes edhe se përjetan. Dikush mundët me konë i verbët edhe nuk e përjetan. Dikush shtu, dikush ashtu. Pra, Kur'ani është i këtil, mirë po për me e përjetu, duhet në një farë mënyre me pas kontakt edhe me pas lidhje me te. Ajo që është e pamohueshme, e që realisht e ka përmend, Allahu i madhruar në Kur'an e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet shumëta, se Kur'ani i ofron shpirtit njeriut qëtësi, i ofron shpirtit njeriut rehatia dhe komoditet, i ofron shpirtit njeriut atë
të cilën posaçërisht sot, kur materia është zhvillu shumë edhe ka hecë shumë për para, ka ndodhë kjo në logarit shpirtit, në logarit qëtësis shpirtrore. Sot, ma shumë se çdo herë tjetër, ka standard, ka pasuni, ka bollëk, ka saltanat, ka avancim teknologjik, ka lehtësim të gjërave të ndryshme. Ma shumë se gjithherë. Mirë po prapë, ma shumë se çdo herë, ka sot munges të rehatisë dhe qëtësis shpirtrore. Do thonë njerëzit, sot kanë ma shumë se që kanë pasë për para, me gjithate sot jenë ma pak të lumtën se për para. Për shumë arsye nuk ka nevojë ndoshta me elaboru me shemboj. Po, deri sa është e vërtet e pamohueshme, atër neve si musliman e kena ilaçin. Nuk është se ajo që i bën njerëzit lumtën mungon. Është, mirë po fatkesisht, njerëzit nuk e shfrytëzojnë, nuk e përdoren. Të e pas Kur'anin, me mbet i palumtën, të e pas Kur'anin, mos me gjetë qëtësi shpirtërore, mos me gjetë relax, mos me gjetë rehati, atëherë kjo me të vërtetë është një humbje e madhe që besimtarin nuk e meritan, nuk do të me leju me indo. Në shumë vende Allah i madhruar e përmendën në Kur'an që edhe në situatat e krizave më të mëdha, Allahu i ka rehatu musliman duke e zbrit fillimisht qetësinë në zemrat e tyne. Për shembull, e njëjta gjë ka ndodhur kur e përmend Allahu i madhruar në Kur'an betejën e Bedrit. Beteja e Bedrit ka qenë shumë e pafavorshme për muslimanët. Po Allahu i madhruar me gjithë atë situatë që do duhet të ishte situatë e krizës, ja u kujton muslimanë, thot fe enzel Allahu se kine të hu alejku. Allahu ja u ka zbrit, e ka lëshun zemra tua, ja qëtësin. E njëta gjo ka ndodhë në betejën e Hendekut, kur thot Allahu i madhruar belegat il kulubu il hanajir, zemrat ju kanë orë deri qëto. Pe trishtimit e pe shqetsimit e pe frikës. Mirë po prapë Allahu i madhruar, ja u ka lëshun që quhet sekine. E kjo sekine, që përmendet në ajetet shumëta, përmendet në hadithet pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, kuptimin e ka një komoditet edhe rahati e mbrëmshme, edhe një qetësi edhe maturi ndukje. Para mendo, mundet mos me pas hiq veprim, kur far pune mos me bo dy persona, ndodh një krizë e madhe ose ndodh një diçka që eventualisht njerëzit mundet me i shqetësu ose me i friksu ose me i trishtu, reagimin të dy personave i bojnë që ata të dalojnë shumë ndërmjet vete. Njoni e merë me shumë qëtësi, nuk bën panik, nuk bën kurgjo, ky tjetëri edhe ky kurgjo nuk bën mirë, po e merë pak me panik edhe trishtohet edhe aty e shese me gjithat e ka dalim mes dy njerëzve. Pse se njoni për i tyne është shumë rehat, e përjeton një rehati në mbrendi, po e ka edhe një veprim me maturi në formë, në dukjen e jashtme, gjatë që nuk i ndodh ati i cili e përjeton panikën në mbrëndi. A i cili e përjeton panikën, edhe sjelljet i ka histerike, të pavatën, a veç reagon, amo nuk e din se çka banë. Edhe kjo s'ka dyshim se është e ka rëndësin e vetë që njeriu me qenë i qetë edhe i matën. E këto veç Allah i madhruar ja u mëndësën njerëzve. Me qenë i qetë edhe i pamatën, edhe i matën, do më thonë mos me e ka panika edhe mos me bove prime të pa kontrolume realisht edhe të pa dobishme. Ka qenë njoni prej sahabeve të knu Kur'an në borën e shpisë vetë. Në borë, e ka pas lidhën kalin, edhe kjo është ullë edhe ka fillu me këndu Kur'an. E ka pa një re të i ardhë prej së naltë edhe të i afru. Kjo të vazhdu të ledzu Kur'anin, ajo reja të u afru ma tepër, po kalin një kërësisht duke u trishtu, duke u halakat. Edhe qështu, kur u nalke, ajo reja tha u largojke, kali u qetsojke. Kur vazhdo kemi ledzu Kur'an, ajo reja u afrojke, kali u trishtojke, edhe të nesrit ka shku edhe i ka tregu pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka thënë, ja Rasulullah, më ka ndodhë një gjo shumë e çuditshme mbra. Thotë, qka është ajo? Thotë, qështu kam qenë në borë duke këndu Kur'an, një re vike, edhe kur ndalësha u largojke, thotë, tilke sekine tu, të nëzëlet
blej Kur'an. Ajo është ajo sekineja, ajo qetësia, ajo rehatia, të cilën Allahu i madhruar elshon aty ku është Kur'ani. Aty ku është Kur'ani. Të nezelet lil Kur'an, zbret për Kur'anin. E tash për Kur'anin është kur njerëzit e lexojnë, kur njerëzit e studiojnë, përpiqen me e marrë vesh, kur njerëzit mbi të gjitha përpiqen me e apliku edhe me e praktiku një jetën tyne, kur njerëzit bojnë muhabet rrëth ti. Po thonë edhe me bo muhabet rrëth Kur'anit, qaj e sekineja zbret. Pse? Për arsye se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një hadith që besoj se tonë e keni ndëgju, hadithi një oftën është, thotë me qëtë me aqqaumun fi bejti min bujuti Allah, jetë lune kitab Allahi ve jetë da rasunahu fi ma bejnaha. Nuk të bohen një grupë njerëz, në një shtëpi prej shtëpive të Allahut, që është gjamia, një grupë njerëz që shto, që si kur na. Jetë lune kitab Allah, ta citojnë librin e Allahut ve jetë da rasunahu fi ma bejnaha, edhe të përpiqen të mësojnë duke komunikuar reciprokisht ndërmjet vete. Dikush kush din më mirë të shpjegua, ata tjerë duke ndëgju, dikush që ka pak më shumë interesim duke bën ndonjë pyetje, duke kërkuar ndaj sqarim shtesë, e kështu me radhë, po kryesorja krejt ajo kohë e ndajes në atë vend, edhe ai shoqërim së bashku shkon në favor të leximit edhe mësimit të Kur'anit. Thotë kur të bëhen njerëzit për çet qëllim. Në një shtëpi prej shtëpive të Allahut çka ndodh? Ndodhin katër gjana. Thot illa nazalat alehim sakina. Allahu çat hyn njerëzve ja ulshon çet sakina, çet qetësin edhe rahatin shpirtënore. Wa ghashiyat humur rahme. Ata i kaplon mëshira. Wa haffat humul malaika. Ata i rrethojnë melaçet. Wa dhakarahumullahu fi man inda dhe Allahu i përmend më të mirë që ta njerëz atje në ardhmë. Katër gjona cilën të këqyrë është më e mirë se tjetra. Fillimisht se cili pra e përjeton qatë qëtësi në zemrën edhe në shpirtin e ti. Qatë munges disponimit që ka mujtë me e pas para se me shku në atë tubim, mo nuk e ka. Do një shqetësim tjetër, Allahu ja kompenzon me qëtësi, ja kompenzon piklimin me gëzim, e kështu me radhë. Madje, edhe krejt halët e dunjas, a një prej më të mëdhajave, është, si, që shka ardhë në tjetër hadith, me atë hadithin e melaqeve që jenë do melaqe që s'kan tjetër punë, veç ecin e për dunja me këqyrë, ku ka njerëz që e përmendin Allahun. Edhe kur të gjojnë atë venë, thrasin njëni tjetërin, hajde, dhe Allah i madhruar pastaj i pyt këta melaqe, që po eshin robët e mi, kështu, thot, jeni dëshmitar që pja u falit gjunahet. Pja u falit gjunahet që aty në njerëzve. Edhe me laqë të thojnë, vesh njëni aty u konë që se ka pas qëllimin e ati të bimi, e ka qitë rruga, po për tjetër sen ka nejtë aty, thotë more, aj që rrinë me ata, aj që rrinë edhe shoshnohet me qëta njëzë, nuk jetë dur thatë. Dhe më thonë, para mendo qëfar përfitimit madhë ka, që njeri ju me shkua dhe me marë pjesë aty ku flitët për fjallin e Allahot, aty ku spjegohet libri e Allahot, aty ku flitët për Kur'anin, edhe një kosisht, nuk bën pa e thonë, e kemi bargja dhe obligim me e thonë, a din qëfar humbje e madhe është të pas mundësi njeri me marë pjesë mos me qilu aty. Sikur se përna ndodhë neve, fatkesisht të mërkureve, po qilojnë do farë lojsh që dikush po i favorizon, po e favorizon me e këshyrë lojën në televizor, lojën e futbolit është fjallë, ma shumë se sa me marë pjesë aty ku flitët për fjallën e Allahot. Tash, na flasim për përfitimin, si jem të e shak kërkan, na flasim për përfitimin, qërë që ka përfitan, e tash ata që s'marin pjesë le ta din që ka pojesin pa përfitu, që me automatizm është humbje. Edhe pak me undal, edhe me logiku, nuk ja vlen me ilon ato të bime në të cilat njëri ju mundet me u disponu, mundet me u qetsu shpirtnisht, a qetsia shpirtnore, mbi të gjithë ka po na mungon shumë. Qetsia shpirtnore të ndërmu vazën, nga njëherë asë në përshpia s'po e gjejmë. Nuk po e gjejmë, njëri ju s'po gjejmë qetsia shpirtnore asë në shpe. Për qëfar arsye? Për arsye se shpia nuk e ka mo kufinin e definum që ka pas për para. Për para shpia ka pas mure, dyrë, dritare, ka pas duvar edhe derë, cilën kërkush nuk e ka kalu pa leje.
o dashë me trokit, me kërku leje për me i thonë hajde bojro. Tashmë, me avancimin e teknologjisë dhe mënyrës të komunikimit, antarët e shtëpisë fizikisht janë aty me njëri tjetrin, a realisht me komunikim ndoshta janë secili me një botë ndryshe. Tonë po e dim, këtë po flasin me gishta. Ose ka depërtu informacionit qatë shumë sa që e ka prish edhe ambientin familjar. Tunet të shpia, ndoshta në qefin matë madhi, e ndigjan një lajmë televizion ose ku do të qofë që ta prish ditën e natën e ta prish disponimin e kështu më radhë. Do më thonë, as familja nuk po e ushqen shumë shpirtin me qëtësit mjaftueshme. Po mbetët i vetëmi Kur'ani. Edhe, lexojsh asat, njëri prej djetarve e ka trajtu këtë temën e qëtësis shpirtërore. Ka thonë, a është përfitim, a është dhurat. A është përfitim, a është dhurat qëtësia shpirtërore. Thotë, nëse ti ulesh edhe e lexon Kur'anin, ose përpiqesh me studiu Kur'anin, ose qohesh e lodhesh për me arë në xhami dhe me ndigju dersin, thotë, kjo është përfitim. Se e ke bo vetë. A qëtësin nuk mundesh vetë me arritë, po ta jepë Allahu për këtë arsye ajo është dhuratë. Edhe i përmend ke shumë gjanat cilat nëse e bën këto e arrin këte, thot atë që e bën ti është përfitimi jëtë, që e ka sevapin ekstra ajo pëse e lodhë ti, ama këto që ka Allahu i jepë për që ato punë që i bojmë ne, ato e në dhurata prej Allahut. Po kur kjetë parasysh, dhurata është shumë ma e qmueshme, sidomas në relacion me Allahun. Se ajo që ka na bojmë, se ajo që ka bojmë na është njërzore, e ajo që ka Allahu jep është hyjnore. Kështu që na leximin e Kur'anit e bojmë si njerëz, me shumë mangësi, me shumë tmeta. Po Allahu kur na begaton me diçka, na begaton që ashtu që shika hija Allahut, që është Zoti i gjithësisë. Pastaj, përfitimi tjetër i radhës është mëshira. Shka më thonë me të kaplu mëshira e Allahut fuqiplot. Me nejt një vend, një orë, nëse e matim, e logaritim, sa po e falim akshamin edhe sa po e ndizhujem dirësin, një orë, ma shumë kohë nuk në merë, por një orë ti me qenë i kaplum për i mëshirës se Allahut fuqiplot. Nuk mundet kjo mësë me pasë ndikim. Sikur, se jënda atmosfera, do ambiente, do përjetime në dunja, që ju përngjajnë si përjetimeve të gjennetit. Për këtë arsye kanë thonë disa djetarë, ai që se shijon gjennetin e dunjas, zdi që ka me e shiju gjennetin e ahiretit. E gjennetin e dunjas është për shembull rrenë në xhami edhe të kaplon mëshira e Allahut fuqiplot, mundu me e tërheqë një paralele kër e ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur dalin njerëzit në gjennet kër shkojnë, edhe dalin një ditë caktume në atë që është vend takimi i njerëzve, e në mes tjera që shohin Allahun. Kur kthehen shtëpitë e tyne, ose në vendbanimet e tyne, familjarë të thojnë, diçka ka ndodhë me juve se po e vrejmë një ndryshim pozitiv. Tashna, kur shkojmë të shpia për i këtuhet, familjarë tonë me e vrejt një ndryshim, me e vrejt se kena nejt një vend ku një saat jena konë të përfshim për i mshirë sa Allahot fuqiplot. Amo, kjo du të me u vrejt. Nga njerë ndoshtë edhe nuk e bisedojmë, nuk e flasim. Nga njerë ndoshtë edhe nuk na e thojnë, po, duhet me u vrejt, kjo duhet me u përjetu. Kjo mundet mos me u përjetu, vesh nëse, më falni që po thomë kështu, po, vesh nëse na jem qaq hilegji, e spolojmë që Kurani me ndiku të këne, dhe mshira Allah të madhruar me ndiku të këne, që kërshkojmë të shpia dhe familjarët mos me marvesh, mos me dit, a i nakon gjamia në kafe, a i nakon një vend ku flitet për Allahun, a i nakon një vend ku flitët palidhi ose që ka do të qoftë tjetër. E tash, kjo mbetët sfida jonë, problemi jonë. Përfitimi i tretë në hadith që o përmendu, o thonë, është qëtësia dhe rahatia shpirtërore, mëshira, kaplimi, një mëshirës Allahot, hafet humul me laike, i rëthojnë me lachet, bohet atmosferë ose ambient e nxullorë. Edhe tash, ambientin e nxullor, ndoshta nuk mundemi me e kuptu, të e pas parasysh se bon pjesë nga i bej, me lachet jënë qëtu për nasi shohem, po ambientin e përjetoj. Njejtë sigur kur shkojsh dikon ku është keq, edhe aty është ambienti djelzor. Ka vene ku vetë shejtana ka,
edhe aty kur shkojsh, as aty ti si sheh ata. Mirë po ambienti vetvetiu është i atill, edhe mundet me të nxon sherrë. Në xhami kur të nxon sherrë, pse se ka me laçe këtu, me laçet, me laçet përveç tjerash reflektojnë pozitivitet edhe mirësi. Me shku dikon ku, ku ka vesh drejqen, aty të nxon sherrë për arsye se drejqnit reflektojnë negativitet edhe prapsi. Edhe e fundit që realisht është kulminante, është kulminacioni i mirësisë me arrit ti, halli jëtë e jemi, që Allahu me të përmend në qiell, me thonë robi jam filani, është tunet që një sahat në guj, ose ullun, ose pështetun, s'ka rëndësi, po i kalon punt, i kalon musafirt, i kalon familjen, i kalon ndeshjen e futbolit, i kalon plëtsene, ka shku aty edhe e ndigjon, ndigjon të u folë për fjallën time, ndigjon të u folë për për emrin tim, dijon të u fol për lutjet që i ka transmitu pejgamberi im, edhe tash me u përmend çdo njoni prej neve me emrin e mbiemën, sikur i ka thonë njonit pej sahabëve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë Allahu ka porosit që Kur'anin me e lexu sikur ti, ai sahab, ai sahabia veç met çka se kanë lënë, ka filluar me çajt dhe ka thonë posh Zotin ja Rasulullah. Allahu emrin tim e ka përmend. Emnin tem, Allah e ka përme... Si ka interesu, po ti ishë në në qka që mirë me ledzu Kur'an. Jo, jo, veç, s'ka mujt me e... S'ka mujt me e paramendu, Allahu e ka përmend emnin tem. E ta shdo njoni prej neve ka mundësi me thonë, Allahu e ka përmend emnin tem, po. Po, derisa rrim në shoqëri me fjallën edhe me emrin e Allahut fuqiplot. Allahu na e mundësoft që me ngrit cilësin e lidhjes tonë me fjallën e Allahut. Se në çat moment që ne të përmirësohemi në relacion me fjalën e Allahut, do të përmirësohen relacionet tona me Allahun. Do të thonë do të bëjmë na ato që mund të quhet përfitim. Kur ta kryjmë na ato që mund të quhet përfitim, atëherë pritje dhurata që shkan më ndodh, ato më veç Allahut çështën me begatu. Allahu është përbles shumë për vëmendjen, kaç kisha për sonte, inshallah takohemi radhëve tjera. Nëse keni pyetje urdhani. Nëse s'keni, Allah është përbleft edhe njëherë, subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.